Njësia speciale operacionale Forca e Ligjit ka dërguar formularët e parë në kuadër të zbatimit të paketës anti-KÇK. Bëhet fjalë për disa nga personazhet më të njohur të botës së krimit në disa qytete. Zyrtarisht OFL bëri të ditur se ka nisur formularët për deklarimin e pasurisë për Lulzim Berishën dhe Ardian Çapajn. Ndërkohë burime pranë kësaj njësie speciale bën të ditur se pyetësori është dërguar edhe disa emrave të tjerë të njohur të krimit në Vlorë, Elbasan, Shkodër, Durrës dhe Tiranë. Lulzim Berisha, Ardian Çapja dhe personazhet e tjera të krimit duhet të përgjigjen pyetjeve të formularit të dorëzuar nga OFL për të justifikuar pasurinë e krijuar ndër vite ose në të kundërt ato do të sekuestrohen. Çdo biznes, mjetet motorike, tokat në pronësisë të subjekteve administrohen nga Agjencia e Posaçme e Ministrisë së Brendshme. Vetëm banesat mund të vazhdojnë të përdoret për strehim, por as mund të shitet, as të blihet apo të jepet me qira nga subjekti. Pas formularit të dërguar nga OFL-ja për Lulzim Berishën ka reaguar avokati i tij Detar Hysi, duke deklaruar se klienti i tij ka vetëm një bar kafe me qira dhe një autobot që shpërndan naftën për anijet, pasi të tjerat i ka sekuestruar shteti. Të gjitha pronat e tij janë sekuestruar nga gjykatat e të gjitha shkallave dhe kanë kaluar në favor të shtetit. Ka vetëm një biznes kafe me qira, të cilin e ka të regjistruar në ÇKB. Ka një tjetër biznes për transportin e naftës në anijet brenda portit Durrës. Bizneset janë të regjistruara me NIP në qendrën kombëtare të biznesit. Formulari i OFL për deklarimin e pasurisë nuk i është dorëzuar ende, sapo të mbërrej do ta plotësojmë. Berisha u dënua në vitin 2012 me burgim të përjetshëm dhe u lirua me kusht në vitin 2016, ndërsa Çapja është arrestuar për tentativë vrasje të punojësve të policisë. Ndërkohë, një ditë pas aksionit në Shijak, forcat operacionale Forca e Ligjit ka zbarkuar në Shkodër për të ndërhyrë në një subjekt që cilësohet e rast emergjence. Bëhet fjalë për sekuestrimin e pasurisë së një prej grupeve kriminale të Shkodrës, të cilët dyshohen se kanë përfituar nga aktiviteti kriminal.